Atëherë po ja fillojmë nga kjo e fundit, zoti ministër. Ilirian Security apo Ilirian Guard përkthej dhe gjej ndryshimin ti. Gjithsesi, për sa i përket faktit që është shoqëri private apo shoqëri shtetërore, sigurisht unë po them, është një shoqëri private e Partisë Socialiste, e krijuar nga Partia Socialiste, duke përdorur paret e buxhetit dhe taksa paguesve shqiptar për të punësuar militant Partisë Socialiste apo pretendent për t'u marrë votën me një rrogë të majme, me parat e taksave paguesve shqiptar për të blerë votat. Se sa profesionale është kjo shoqëri, ju lutëm, ullin e herë para televizorit, shifni emisionet investigative, të cilat ju kanë bërë horë në sy të gjithë shqiptarve, me mënyrën si pranoni këto punojës. Të nderuar kolegë, fakti që unë e kam thirrur ministrin në interpelant urgjente, është se Shqipëria sot përkalon një ndër periudhat dhe situatat më të rënda në drejtim të rendit publik, trafiqeve dhe krimit organizuar. Është fakt që puna e policisë është një ndër punët më të vështira, për nga vetë natyra, për nga vetë profesioni, nga vetë puna që bëjnë punonjësit e policisë, por është një punë shumë e nderuar. Kjo ndodh në gjithë botën, pasi objekti i punës policisë është përballet me krimin, dhe përballet me krimin gjithmonë është shumë e vështirë. Mirë po, përballet me krimin bëhet e pamundur, kur trupa policore nuk ka zinxhirin drejtues që t'i motivoj, t'i bëj ata të ndjehen të mbrojtur, të mos i dekonspiroj, pra të mos ndjehen tradhtuar, dhe shpeshherë të mos vihet në rrezik jeta e tyre nga eprorët. Ne e dëgjuam tash të quajtur ministrin brendshëm që na radhiti këtu grafiqe, shifra, vlera, operacione, me emra shumë bukur dhe shumë gjëra të tjera. Diku the që është ulur numri i vrasjeve nga viti 2013 dhe rreziku ishte ne krahasoj edhe me vitin 2024, por në fakt atëherë ka pas më shumë vrasje politike, kështu që ata të se krahason dot. I nderuar zoti ministër, e ka një arsye pse janë ulur vrasjet. Deri në 2013-ën lufta e policisë, praqë sa ishte frontale me krimin. Sot kriminalët ju i keni miq, i keni shok, bashkëpunoni me ta, darkoni me ta. Dhe edhe kur i kapni dhe i futni në burg, ata dorëzohen vetë, sepse e dinë se mas 3 muajsh apo 6 muajsh do dalin dhe do marrin një zonë ku të mbjellin tuhan. Sigurisht e kuptoni, mbesoj që e kuptoni. I nderuar zoti ministër, këto që thatë ju, këtu, ju mund të recitoni në mbledhjet elektorale që rilindja po bën tashmë me që ka hapur fushatën elektorale. Kjo sallë këtu nuk është salla e Partisë Socialiste, kjo sallë është salla e Kuvendit të Shqipërisë. Ju kam thirru këtu që të thoni shqiptarëve gjendën reale në cilën ndodhet vendi. Kështu që leri pallavrat elektorale, se në fakt as ato s'di ti bësh mirë. Me premtime boshe, projekte tridimensionale, shqiptarët kanë 8 vite që dëgjojnë ekspertin e këtyre gjërave, kryeministin tënd. Shqiptarët janë ngopur me pallavrat e tua trilindës, aq sa i bëni me dhimbje koke kur lëshojnë televizorin, aq sa i bëni edhe ta fikin televizorin. Qytetarët nga ju duhet kërkojnë sot të dinë se çfarë masash janë marrë nga ana juaj në lidhje me kapjen e ngarkesave me kanabis sativa që transportohen në mënyrë të pandërprerë me vendet fqinje. Rasti më i freskët është ai ditëve të fundit që u kap në Malzi kamioni i vulosur, përshkoi gjithë Shqipërinë, u ndalua, u ngarkua me 2.6 tonë lëndë narkotike dhe doli nga Shqipëria i pakontrolluar. A ka ndonjë bilanc sa fluturime me helikopter janë kryer nga policia e shtetit në kontrollin e territorit me qëllim identifikimin e parcelave të kultivuara me kanabis? Sa parcela janë konstatuar? Sa rrain janë azgjësuar nga policia? Sa referime kanë prokurori për këtë fenomen? Sa çështje janë me autor? Sa është kostja këtyre operacioneve? A janë shpërblyer punonjësit e policisë për punën e vështirë që bën jashtë orarit për këtë qëllim? Por nga anë e partnerëve ndërkombëtar, sa fluturime janë kryer dhe çfarë është konstatuar nga anë e tyre? A mund ta konfirmoni, ju lutem, se gjatë konstatimit të parcelave me kanabis policia ka dhënë numrin eksakt të rrënjëve që janë konstatuar apo ka manipulim numrash? Në komunikatat e policisë jepën një numër shumë i vogël i azgjësimeve. A përputhen numri i parcelave të gjetura në terren me numrin e referimeve në prokurori? Çfarë masash janë marrë nga ana juaj për personat përgjegjës që kanë për detyrë kontrollin e territorit? Për shembull, parcelat e Skaparit, Bolenës në Vlorë, Mirditës, Malësisë Madhe, Burrelit, Dibrës, Malësia Tiranës, apo serrat në Berat, Poliçan, Poton Skaparit, Kras Martaneshit. Kjo e krasës nuk është serë, në fakt, është në natyrë. Qytetarët duan përgjigjet e këtyre pyetjeve i nderuar, dhe jo përrallat me mbret që ju servini ju. Por gjithë këto përgjigje nuk ja jepni dot qytetarëve shqiptar për shumë arsye. S'pari, aktualisht në qarqet e vendit nuk drejtojnë drejtorët e tu të policisë.
Sot drejtuesit real të policisë janë koordinatorët politik të rilindjes në qarqe në bashkëpunim me LKP-t e kultivimit kanabësit. Ata urdhërojnë se këtë duhet të mbrosh në X qark dhe këtë duhet të largosh. Kjo parcel duhet të sulmohet dhe kjo jo. Kujt duhet t'ja dërgosh forcat e policisë të ndihmojnë në veljen e prodhimit e kujt duhet t'ja asgjësosh prodhimin për shkak se nuk ka paguar haraçin. E gjithë trupa policore është kthyer në shërbim të LKP-ve të rilindjes në përqarqe, madje ka raste kur policët detyrohen të vadisin me zorë në dorë parcelat e kanabisit. Dhe në fund, kur skenoni ndonjë operacion, shkonin në mënyrë demonstrative, arrestoni kryeplakun e fshatit. Kryeplaku që paguhet me 10.000 lekë në muaj, pika që subie. Kryeplaku do erui teritorin juve. Kryeplakun apo një fshatar me 10 rënë të kultivuara e arrestoni me bujt madhe dhe e plasnin burg për vite tëra. Ndërsa për ta shtuquajtur Escobari Ballkanit, vihet në dispozicion si taksist drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit. Zinxhiri i drejtuesit policisë shtetit që ti aktualisht drejton, është kthyer në vartës të bashkëpunëtorëve të botëve të krimit, të kultivimit të kanabisit në përqarqet e vendit, të cilët në bashkëpunim me kryetarët e mëruar të bashkive në për këto qarqe, komandojnë gjithë operacionin e kultivimit të kanabisit. Për shembull, një shembull po t'jap. Si e shpjegon ti zotë ministër që drejtori i policisë shtetit më 10 tetor ka drekuar në skapar me kryetarin e bashkisë dhe s'ka takuar asnjë drejtues vendor të policisë? Përveç raportimit para e provave të vërtetë që e komandojnë, s'ka arsye tjetër besoj. Drejtori i policisë administrativisht nuk e lidh asgjë me kryetarin e bashkisë. Juve po, ju jeni ministri i brendshëm, ju e lidh me kryetarin e bashkisë. Apo s'dini gjë për këtë fakt? Nëse vërtet s'dini gjë, atëherë kjo ngjan asaj fjalës. E ka bërë Mehmetin kokën e vet, se unë në veri s'dim gjë. Edhe këtë e ka thënë një patriot juaj. Së dyti, trupa policore jo vetëm që nuk ndihet e motivuar, apo e mbrojtur nga ju. Mister Koncesioni, çka ke? Pse shqetësohesh? I ke dhënë me koncesion e kanabisit? Nuk jepet me koncesion kanabisit, ja kanë marrë tjerët, janë më të fortë se tjerët. Trupa policore jo vetëm që nuk ndihet e motivuar, apo e mbrojtur nga ju, por e them me plot gojen, ndihet e tradhtuar nga zinxhiri drejtues. Çfarë është bërë me ngjarjet e rënda në vend, vrasjet, gabitet? Në televizor jepen të gjitha me autor, të zbulura, por më pas kanë përfunduar gjithë pa autor, të pezullura për zbulim autori e tjerë. Si argumentoni disa fakte? Rasti vrasjes dy personave lashtë ku akuzuat një person që vajti i plagosë në spital, madje arrestuar dhe doktorët, pas disa ditësh që mbajtet në burg, publikuat kapin autorëve. Apo rasti i shtetasit Gjergj Cukali, të cilin arrestuat me bujt madhe, sikur kishin zbuluar autorin, e mbajtën në burg për një kohë gjatë, në fund u lirua për mungesë provash. Kush mban përgjegjësi? Përfundoj zoti Elita. Lutem zoti kryetar tash unë. A ka mundësi ta përfundosh tash, vazhdo. Kush mban përgjegjësi për shtetësit të arrestuar kot? Kush e paguan burgun e tyre sepse ata kanë drejtën e shpërblimit, apo taksa paguesve shqiptar nuk janë problem për juve? Dhe mbi gjitha, i arrestuat kot njerëzit, duke i arrestuar kot njerëzit, a mendoni se i keni furatur në hasmëri me familjet e viktimave? Çfarë u bën me dosjen e vrasjes dy fishit në Malësi të Madhe? Se motivi i vrasjes u tha se ishte për vjedhje të lëndëve narkotike. Ka përgjegjësi policia për këtë ngjarje? Pse vajti policia me vënëse në vend ngjarje? Apo duhet të pastrojë zonën pastaj shkonte? Së treti, ti je ministri më i dështuar që ka pasur ministria e brendshme ndonjëherë. Nëse ti do kishe pak nder dhe moral ushtaraku, kush do përdorësh figurën e policit? Kush do përdorësh figurën e policit, figurën e nderuar të policit në formë fyrje apo për çmimi? Nëse do të kishe bërë ndonjë ministër, nëse këtë do të kishte bërë ndonjë ministër civil, edhe mund të ka bërdije, por e bën nga një ushtarak, është e papranueshme. Po në fakt ti e ke një hallë nderuar. Ti akoma pa marr postin, ti hoqën spaletat dhe në ministri s'të bindet askush. Rasti yt në atë ministri i ngjan asaj shprehjes. U ndave me Krishtin, po supoqe kurrë me Muhametin. Kjo të ka bërë që të rresh figurën e nderuar të policit. Dikur, pa të thënë që fytyra ime është fytyra e policit. A mendon akoma kështu? Unë akoma nuk e kam përfunduar këtë. Përdo? Se kam përfunduar akoma. Nuk djej? Se kam përfunduar akoma. Se ke përfunduar, të ka përfunduar koha, ke kaluar 2 minuta i deshër. Se ke përfunduar, logaritë e koha. Mjepet dhe 2 minuta. Jo, s'ka asnjë minutë, se ke 3 minuta ke folja shkohës. Prandaj, logaritë i kohët, mos përdojnë një retorikë politike. Për problemit që ke thirrur, shprehje mendimet, dashje racional, ka mundësi ta mbyllësh tash? Mbyllësh atë kam bërë koha. Jo,